24 orëve, unë betohem në Allah, me live hapur do ta bëj denoncimin vetëm ty, o bandit, askujt tjetër, sepse, a di pse? Unë ti të kam dash ma shumë se të gjithë punë në TikTok, a kupton? Edhe të kam besu ti ma shumë se të gjithë, isha gati të vi, Pa besë, valla. të vi vetëm ke ti unë, me taku asnjë njeri tjetër. Nuk kisha takune. Qa tha për shkodranët, thot? Ku dëgjon qa tha për shkodranët? Është? Asgjë. A kupton, e bandit, nëse Klajt Kurti, unë kam me ta bo këtë nder, ti, o shok, se ma bëne, unë s'kam punë me ato, mos kujto si kam frikë ato, o shok. Thjesht unë me ty e kam, sepse prej te e hangra, nuk e hangra për aty, nëse aty nëse ju kisha dalë, se më shkafshin do të mu ato. Tani, ke fitu ti, kanë fitu atone, unë po them dhe njëherë, dje, par dje the, me për 24 orë the, mu qifshin rob, do shkoj t'i gjuj aty në çunave. O zotri, o zotri. Ha. Unë e di që ti vu nga pasoja. Askush nuk të do ma shumë, përveç të njerëzve që të rrethojnë që atin, askush nuk të do në TikTok ma shumë se ka dash Klajti Kurti nga çto TikToku të re. Pasha Allahun, mbraft Kur'anin që që prap. Për dashnin tënde unë o djalë. Ha? Se mi mbetum, as se mi lanum, s'kom nevojë për dashnin tënde. O ker, orti, po shumë ka ndodhur mu me kret njëri që unë kam pas respekt. Ore, jam të thënë dhe njëherë, pra ne po të them unë, me kret njëri që kam pas respekt, që i kam dash, shumë ka thonë s'kam pas dash. A do e mbyllësh gojën tani të fol unë? Pa fytyrë se më ndeshti mu nuk i kishe bën çto veprime se i ke bën deri tash. Okej. Nuk i kishe bën ti çto veprime më bën pas deshti mua ose më pas respektu ti mua 1%. 1% me pas respekti për mua, e me kon ti burr, burr, ti s'më kishe shantazhu mu, ka mashtro popullin kundra meje, me më pas dash ti mua. Po e kam pa vet popullin, më shok. 1%, 1% Po çuna, po janë 1000, janë 1400 vetë ashtu. Vesh, tani e kanë marrë vesh se kush je ti. Edhe do ta marrin vesh çdo ditë prap kush je ti, o Klajt. Edhe sa për s'më kërcënon mua në rrjetet sociale, o Klajt, mundesh me bësh atë dush ti, vlla, vazhdo. Okej. Edhe unë betohem Kuran, nesër të fut Jo patate. Kuran, je që nise. Po që nese kur duan ti, nëse unë kam një post, shkoj për këtë ajo. Okej. Po gjithçka me live stream. Vetëm vje keq se kemi hap probleme atyne, edhe vetit. Ku, je për vetë? Po çfarë të të hapi ma, çfarë të të hapi ma shumë vetë, se unë ku unë. Çfarë ndodh tani? Ta tregoj Lali çfarë ndodh ty. Hec më për cilët e tua se më rrot kaj mos e çfarë ndodh. Çfarë ndodh? Ta shpjegojnë çfarë ndodh, mos u nxito. Ja ta shpjegoj Lali çfarë ndodh. Se i merr në qafë ata, se shteti do të hinë mbrapa, do merret me këtë ngjarje. Do të shohin ty që i thua ti, hajde të shifsha motrën. Ja. Je postor. Se ka do gjën që thu ti, do gjën ato që kam shkaku vitin kam ka fik tek, do gjën që thu ti. Mu shifshin rob do viki tek pull. E mos e vrit menen ti. Po të bajnë më sa i ka. Si kom, o vllai, do ju hapsh probleme çunave të huj. Si kesh po them, edhe vetit. Si kesh. A si gjon si po do të bandit dhe o Klajt. Nuk kom asë lidhje me ty as me ata, ti ishem të live jam. Po do t'i hapsh probleme atyne. O vrasje mbetet ativ kjo, shok. Hajde. Unë hala se nuk e kuptoj se si të lejoj ty me i laj me mu. A vrasje mbetet tentativ kjo që më keni bën, më keni lënë gjallë për sere. Ma kanë bën, jo unë, vlla. Mu më vje shumë keq qatë kanol, edhe deshta me ju nalë të dyja palëve, edhe ati i thash lene sa psikopat, edhe ty thash futu mrena, mos dil jashtë, edhe më thaj ti nuk je burr tropoje, se tutesh ti, po shife si. Ha, si ka vetëm pjesën që t'interesoj, po mas i vurën setër mu momentin e funit, qa do hiki une. Do shi me më tjerë keq, or ti. Do me më tjerë keq, mu bandit, momentin. Me pas sedër ti nuk shantazhoj vajzë që 4 vite në një rrjetet sociale, nëse ti ke burr me sedër. Po se kërkoj atë më të shirin, unë nuk shantazhoj ata, unë kërkoj atë më të shirin që... E të kesh sedër, nuk shantazhoj një femër që 4 vite rresh në TikTok, me gjithë familjarët. Ti je lavirja tropojës, nëse ti je lavirja tropojës, ti je mësu me ti mor dashnot me ti shi mileti, edhe s'ke byth me bo gja.